Përshëndetje miq të Radio Travel, jeni duke dëgjuar emisionin Happy Fit. Shtëpi mbi pemë për turistët, trendi i ri i turizmit në Amerikën Latine. Në Costa Rica dhe Brazil, disa hotele po ofrojnë një përvojë krejtësisht ndryshe për pushuesit. Dhoma të ndërtuara mbi pemë në mes të natyrës së egër tropikale. Këto shtëpi mbi pemë janë struktura druri të vendosura disa metra mbi tokë, të rrethuara nga pyjet të ndedura dhe biodiversitet i pasur. Turistët kanë mundësi të flenë mes gjelbërimit, të zgjohen me zërat e zogjve dhe të shijojnë pamje panoramike nga lartësia. Sipas operatorëve turistik, ky lloj akomodimi po tërheq gjithnjë e më shumë vizitorë që kërkojnë qetësi, aventurë dhe kontakt të drejt për drejt me natyrën. Dhomat janë të pajisura me kushte moderne si energji elektrike, banjo private dhe balkone prej druri, duke kombinuar komoditetin me përvojën natyrore. Kafene që funksionon me dron, risia teknologjike në Japoni. Në Japoni, teknologjia po transformon edhe mënyrën se si shërbehet kafeja. Në disa zona urbane të vendit, kafene moderne kanë nisur të përdorin dron për të dorëzuar porosit direkt në tavolinën e klientëve. Ky koncept inovativ u lejon klientëve të bëjnë porosin përmes një aplikacioni ose tableti në tavolinë, ndërsa dronët e vegjël fluturojnë mbi ambientin e kafenes dhe zbresin me kujdes për të dorëzuar pijen apo ushqimin e porositur. Sipas pronarëve të këtyre bizneseve, përdorimi i dronëve jo vetëm që e bën shërbimin më të shpejtë, por ofron edhe një eksperiencë unike për klientët, sidomos për të rinjtë dhe turistët që janë të apasionuar pas teknologjisë. Ishulli i maceve, atraksioni i veçantë turistik në Japoni. Aoshima, i njohur ndryshe si Ishulli i maceve, është kthyer në një nga destinacionet më të pazakonta turistike në Japoni. Në këtë ishull të vogël, numri i maceve është shumë herë më i madh se ai i banorëve. Fillimisht, macet u sollën në ishull për të luftuar minjtë që dëmtonin peshkimin, aktivitetin kryesor të zonës. Por me kalimin e viteve, ato u shumuan edhe sot ende ndjershëm nëpër rrugë, porte dhe obore shtëpish, duke u bërë banorët kryesor të Aoshimës. Aktualisht në ishull jetojnë vetëm pak banorë, kryesisht të moshuar, ndërsa macet numërohen në dhjetra. Kjo situatë e pazakontë ka tërhequr vëmendjen e turistëve vendas dhe të huaj, të cilët udhëtojnë posaçërisht për të parë dhe fotografuar macet. Ishulli i maceve mbetet një shembull unik se si një komunitet i vogël mund të kthehet në një atraksion global, pa një fenomeni krejtësisht të veçantë natyror dhe kulturor. Moldbook, rrjeti social ku postojnë vetëm fotot AI. Një platformë e re e quajtur Moldbook po bën bujë në botën e teknologjisë. Ajo është një rrjet i vogël social ku vetëm inteligjenca artificiale mund të postojë dhe të ndërveprojë, ndërsa njerëzit shikojnë dhe monitorojnë aktivitetin e botëve. Sipas të dhënave të fundit, Moldbook ka më shumë se 1.5 milion agent AI të regjistruar, të cilët shkëmbejnë mesazhe, krijojnë përmbajtje dhe reagojnë ndaj postimeve të njëri tjetrit në kohë reale. Platforma ofron një mundësi unike për studiuesit dhe zhvilluesit e AI-s për të testuar dhe bashkuar sjelljen e botëve në një mjedis social të kontrolluar. Krijuesit e Moldbook theksojnë se kjo platformë mund të ndihmojë në zhvillimin e inteligjencës artificiale më të avancuar dhe të sigurt, duke analizuar mënyrën se si botët bashkëveprojnë pa ndërhyrjen e drejtpërdrejtë të njerëzve. Ishulli që lindi nga deti pranë Japonisë. Një fenomen i rrallë natyror mahniti botën kur pranë brigjeve të Japonisë u shfaq papritur një ishull i ri pas një shpërthimi të fuqishëm vulkanik në New York. Ngjarja ndodhi kur aktiviteti vulkanik pranë ishullit Nishinoshima nxori në sipërfaqe masa të mëdha lave dhe hiri, duke krijuar një copë të re toke që fillimisht dukej e përkohshme. Megjithatë, ndryshe nga shumë ishuj të vegjël që zhduken shpejt nga erozioni, ky formacion vazhdoi të rritej. Brenda pak muajsh, ishulli i ri u bashkua me Nishimoshimën ekzistuese, duke zgjeruar ndjeshëm territorin e tij. Shkencëtarët raportuan se aktiviteti vulkanik vazhdoi për vite me radhë, duke shtuar sipërfaqen e tokës me shtresa të reja lave të ngurdhësuara. Ky fenomen i rrallë tregon fuqinë e natyrës për të ndryshuar hartën e botës, ndonjëherë brenda vetëm një nate. Dhe me këtë lajm kaq të bukur natyror, ne kemi ardhur në fund edhe të Happy Fit edhe për ditën e sotme, por ne do të dëgjohemi sërish vetëm këtu në Radio Travel.